Përpara se ta mbyllim me këtë, Antonella ka pasur një takim për gjatë tyre ditëve me presidentin e Italisë, duke qenë se Antonella prandaj pyetjet e Flori me L apo me L për shkak se ka jetuar shqiptare që ka jetuar për vitesh në Itali. Ta pyesim pak dhe për takimin me presidentin italian Sergio Mattarella. Na trego Antonella si ishte, çfarë tha, si ishte kjo vizitë në Korenë e Jugut, po ashtu? Atëherë presidenti ishte në një takim zyrtar me presidentin korean se vitin tjetër bëjnë 120 vjet që kanë lidhje Korea me Italinë, edhe erdhi për të rast, mund të themi, edhe për të forcuar që lidhje ndërmjet Italisë dhe Koreas. Edhe në takime, për tre ditë, në fakt, firmosën letra që kishin takime zyrtare që ishin të bërë, edhe u takua me një komunitet të vogël të seleksionuar të italianëve, unë tani jam këtu me pasaportën italiane edhe figurës italiane. Edhe noi kushtojtë edhe me tregtis, isha nga të seleksionuari për të takuar me prezidentin. Dhe unë në fakt, dërgova dhe vitën doja dhe të fisja për te se e dërgova më shumë për urim se shpresoj në të ardhmen që edhe zotë kryeministri Edi Rama mund të vinë në një të ardhmen në Shqipëri dhe të fillojnë të lidhet edhe Shqipëria me Korenë si duhet se ka shumë oportunitet. Do kishe dëshirë, do kishe të krijoheshin. Do kishe dëshirë, Antonella, apo është vetëm qasja jote apo ka dhe të tjerë që e duan këtë lloj marrëdhënie? Ka të tjerë se shqiptarët në fakt nuk janë dhe shumë, po edhe shqiptarët që janë këtu në fakt se ka vështirësi me vizën nëpërmjet Koreas edhe Shqipërisë, futen në Kore me pasaportat e tjera, ka dhe italianët e tjerë ka që mund të futen edhe me pasaporta. Pra janë shqiptarë, po janë kanë prej vitesh që jetojnë në vende të tjera. E kuptoj. Po, po. Kështu që do donin. Po, është që është mua që të ngjitesh në njëra komuniteti shqiptar, edhe të bësh një gjë të tillë. Mirë do ishte.